Për çfarë bën 1.000 zullume, pak po them, por 1.000.000 e 1 zullume si përfaqjen e tokës, se njeriu mendon gabimisht që po i bën mirë vetes, në fakt po e shkatron. E madhi Zot na, në ma akhlaqul jinul insul hal yabudun, sa i krijova njerëzit e gjinat jo të më njohin mua, ta fitojnë mirësinë dhe jo të gënjehen me të. Se jashtë njohjes së ndjosit suprem që krijoi universin dhe njeriu, zbriti Kur'anin dhe dërgoi profetët, nuk ka mirësi tjetër, ai është e gënjeshtër. Mirësia është brenda asaj që shpjegoi, ai që krijoi gjithçka është logjikshme. Jo po të gjejmë mirësi jashtë atij që krijoi gjithçka, po s'ka raport. Inni dhahibun ila rabbi se yahdin. Ibrahim el Zenem e tha para mira vjetë, është ta, ke i madhi Zot po shkoj që më krijoi, ai do të mundzoj. Ai që krijoi gjithçka i din punët, ai jep orientimet. Ai jep shenjat në rrugë, ai vendos semaforët. Ai jep orientimet e duhura, ai jep udhëzimin, ai jep dritën. Është logjikshme, ai krijoi gjithçka. Wallahu khaliqu kulli shay. Ta Allahu krijoi gjithçka. Dhe jep orientimet dhe jep gjithë secilit qëllimin dhe njeriu ti ka thënë këtë, që ta njohit më atin Zoti që ofshin fal dhe njerëzit më të mirë ato që e njohin më shumë dhe e praktikojnë ato që njohin. Dhe këtu hapet një hapësirë e madhe. Dhe këtu ti kupton atë që bën 1.000 zullume, sepse se kanë kuptuar këtë që po themi ne sot. Çfarë që po themi ne sot, ta njohësh sa i mirë është ai, ti përfitosh me dhuratën dhe mirësitë që don të t'japi. Pse si mendove ti të begatoft i madhi Zot, këto miliarda mirësi që i posedon ti në qenien tënde dhe rreth tokës dhe rreth universit që ti dha ato falas pasi merit që ke ti, pse ti dha se desh me tregu pra që është i mirë atëherë kur ti i pe gjitha këto, pse s'drejtohesh ka i të marrësh miliarda e miliarda miliarda tjera mirësi nga i madhi Zot? Çfarë e thjesht? Ka gjë më të logjikshme me kuptuar që ai që mbuloi me të mirat e tij falas ka mas i merit? Ai është shumë e logjikshme që mëqofse i drejtohem, e dua atë, adhuroj atë, kam frikë respekt ndaj tij, udhëzohem rrugën e tij, jetoj drejt në tij, do mbuloj me shumë miliarda tjera mirësi. Vetëm qenia e njeriu ti ka 100 miliard qeliza që i ka krijuar i madhi Zot si fabrika në trupin e njeriu. Dhurat pra janë këto 100 miliard qeliza. Nuk jam borxh që ti kishte, se s'ka si borxh i madhi Zot që të mbuloj me këto mirësi. Dhe kur shitesh në këto mendime dhe në këto shpjegime dhe në këto kuptime, ti shkon drejt të madhit Zot për të përfituar mënyrë dinjitoze, mënyrë të bukur sa më shumë nga sevapet dhe mirësitë e tij. Prandaj ne sa herë falemi në fundin e faljes temi i madhi Zot. Na jep mirat e kësaj bote, pafundme që i ke, dhe të mirat e pafundme të botës tjetër. Dhe na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Se çdo gjë që mund bëjmë nëse shkojmë në xhehenem s'ka vlerë. Çdo gjë që mund të kaloj kalvar vujtje çdo kush nëse shkon në xhenet, është i begatuar, mbarojmë një fragment sekondi dhe në xhenet del dhe i harron gjitha vujtjet që ke kaluar.